Nga sot në qendër të qytetit të Pukës do të jetë vendosur shtaturia e Milosh Gjergj Nikollës Migjeni. Personalitetet të rëndësishme të letrave shqipe, akademik dhe përfaqësues të institucioneve të vendit tonë mblodhen në sheshin tërbunit të Pukës në veprimtari të organizuara në kuadër të 80 vjeturit të mbërritjes në Pukë të Milosh Gjergj Nikollës. Zbulimi i shtaturës së Migjenit dhe njërit prej personazheve të tij, Luli të Vocër, ka emocionuar të pranishmit në sheshin e Pukës. Kreu i bashkisë Pukës Gjon Gjonaj dhe personalitetet të pranishme e konsiderojnë këtë si një ngjarje të rëndësishme për Pukën. Puka nesër do zgjohet me një pjesëtar të ri, pothuajse, ku çdo ditë, tretë, trejat, moshuarit do ta shikojnë dhe do të jetë si burim frymëzimi për të ardhmen e tyre. Jam shumë e lumtur, shumë e emocionuar dhe besoni që unë nuk kam fjetë gjithnatën kam qenë me mendime me pap atë dhe jam qërë zakonisht emocionuar, jam tinka e Migjenit, sepse jam rritë në teatër Migjeni edhe së mund të më hojë Migjenin kur sa të jem gjallë. Si ka mundësi e kënjë njëri që s'ka më pushtet, s'ka asë një status pushtetor, nuk është asë deputet, asë minister, kënjë njëri në thretë gjithë dhe vim të gjithë me dëshirë. Kjo është forca e madhe e artit, dhe ndoshta do të kuptoj një ditë edhe ky popull që mësues të vërtetë të popullit, dhe ndoshta shëmbulltyrat që ulej që një popull janë shkrimtarë të mëdhenj. I tillë është Migjeni. Por vendosja e bustit në qendër të qytetit është një ngjarje e madhe, sepse vendoset Migjeni përjetësisht, dhe populli i Pukës i jep atë dashuri me të cilën Migjeni e deshi Pukën. Vendosjen e shtaturës në sheshin e qytetit veriur aty ku kanë rënjet poemat migjeniane e kanë përshëndetur përmes përfaqësuesve të tyre edhe presidentët Nishani e Thaçi. Në kuadër të 80 vjeturit të mbërritjes në Pukë të Migjenit, janë organizuar dhe një sër veprimtarish të tjera që shoqëruan vizitorët përgjatë gjithë ditës. Shtaturia e Milosh Gjergj Nikollës u financua nga artisti Fran Gjoka, i cili jeton dhe punon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.